në vetë edhe pse numri i atyve që i përgjigjeshin ftesës së numrit të ishte shumë i vogël. Mërzia ka mundësi të shkakton pasivitet, e cila buron nga shpiriti që mërzitet shpejt dhe që është i pavendosur. Ta ai njeri krijon domethënë pasivitet. Nuk përqendrohet në një gjë, nuk dakordohet me një gjendje të kënaqur disa kohë, ose buron nga gjendje e tij ndaj ose buron nga këndja e tij ndaj një pune. Sepse njerëzit punët i marrin ja kënda dhe e merr përsipër një punë, s'ja kënda se e merr. Nuk shkon mbas asaj se a duhet me vë ose nuk duhet. Por nëse ja merr mendja edhe i shkon për çefi një punë, e merr përsipër. Nëse nuk i shkon për çefi, e lën pas shpinën atë punë. Ndodh që ndokush të punon për të arritur ndonjë post ose për të arritur ndonjë qëllim, e pastaj nëse nuk arrit atë post nëse qëllimin e lën punën domethënë për hir të Allahut subhanahu wa taala dhe tregohet kësisht pas çek. Na kemi thonë disa apo të them se muslimani kur bën davet e arrin një sen 100%. Ajo është çka shpërblimin Allahu xhela shan. Dhe s'ka ti tu vend për më mërzit. Ti kur punosh pa marr parasysh ato përgjigjen ti ose nuk të përgjigjen. A arritet në ai post ose nuk arritet. A arritet domun qëllim të dunjos ose nuk arritet. Ti ke arrit qëllimin tënd, e ke bë obligimin tënd ndaj Allahut edhe ke marrë shpërblimin. Edhe andaj nuk ka nevojë as pak më u brengos. Pes, domethënë për shkaqeve që shkaktojnë pasivitet është mos durimi edhe dekurajimi, domethënë mos me pas kurazh dhe vullnet për me bën një punë. Shpirtet e përmirësuesve dhe formatorëve mos duhet të jenë të gjerë, larg ashpërësisë, afër njerëzve, të jepë përzierje së dobishme me njerëz, tu mundson njerëzit të ndinë se është i afërt me ta. Nëse ndodh që njerëzit e zgjedhur janë të rënd, të mbyllur vetvete, pa durim, ikin piqeve, i japin përparësi vetëmimit të padobishëm para përzierjes me njerëzit për t'i këshilluar ata, për t'i udhëzuar nga e mira, për t'i udhëzuar ka hajri, të paregulluara me rregull të shariatit e pastër, atëherë do të jenë të paaft për përmirësimin e shoqërisë dhe për të ndikuar pozitivisht në të. Edhe kjo është një element shumë i rëndësishëm. Duhet me kon zemërgjër me popullin. Tu mundsosh atime të ndihen se je i afërt me ta. Tu mundsosh atime të ndihen se te ti ka mundësi me i qajt detet, brengat, problemet e veta, edhe pa kur një farë mërzie ndaj teje. Edhe që kjo është ajo që ka qenë pejgamberi për sahabët. Kur u vështirësoi ke gjendja muslimanëve, shkoshin te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ndeshin me të, edhe normalizoi situata, qetësoheshin. Në kohën e Ibn Taymis rahimahullahu taala njëjtë, kur ishte situata më e vështirë, sidomos në luftën e muslimanëve me tatarët, mshefeshin mas Ibn Taymis, rinin me të, qetësoheshin, me shënguzim. Çështë duhet me konë edhe muslimani i zgjedhur sot brenda muslimanëve tjerë, ku ata për shembull situata kritike, krizat e ndryshme kur ti kapton musliman, ti hapish guxim dhe kurazh, vullnet, tu kthesh domethënë vullnetin njerëzve dhe tu ngritish moralin. Të lush rolin tan pozitiv që të jenë domethënë njerëz në nivel, mos bin nga niveli domethënë spaku mesatar apo që duhet me qenë. Sepse nëse ata nuk janë të gatshëm më përzi me njerëzit, me qëndru me ta, me indëgju domethënë problemet, hallet e tyre, atë njerëzit ikin prej tij. Nuk kanë nevojë për të. Nuk i drejton atij përveç se në raste specifike kur s'kan ku ti me i drejtuar. Edhe për fat keq domethënë ka disa raste kur muslimanët me vrasësinë, me agresinë e tyre i largojnë tjerët. E kundra ka qenë sjellja e pejgamberit alayhis salam. Andaj Allahu i thotë vetë pejgamberi sa vëllë kunte fadhan ghalidh al-qalbi lan fadhu min hawlik, po të ishe ti vrasht dhe i ashpër, do të largohesh ata që janë përreth teje. Fabima rahmati min Allah linta lahum, po qëse me mëshirën e Allahut tregohesh i butë ndaj tyre. Çka është sjellja e muslimanit i cili e kundërta mos pasja e sabrit edhe dekurajimi i largon njerëzit prej teje, normalisht ti atëherë s'ki kut kimi fol, s'ngon kurkush ty. Edhe dashë pa dash bosh pasiv atëherë se s'po ta ndëgjon kurkush fol. Andaj pejgamberi sa thonë el mu'min mu'allaf. Besimtari është i shoqërueshëm, i butë.
wala khayra fi ma la ya'laf wala yulaf. Edhe s'ka khayr në atë njeri që nuk shoqërohet me tjerët, edhe nuk shoqërohen tjerët me ta. Domethënë nuk është i tillë që e dojnë njerëzit edhe ki i don njerëzit. Me qenë domethënë njeri social ose i shoqërueshëm, komunikativ me tjerët. Jo kur ta shofsh domethënë i mralt, kur buza si kesh, kur një fjalë të butë nuk din me thonë. Normal kush nuk rrin me të. S'rrin kush me të. Ama kur të ka domethënë fjalë të buta, fjalë të amla, këshilla, porosi i butë, është i qelë për t'ja qajt halët dhe vuqet musliman, atë gjithë nëse për këti njeri dhe për këti muslimanit ka dobi dhe ka përqet. Këtë hadith e më nërivet Imam Ahmedi hadithi është sahih. Në historinë islame ka pasë raste ku njerëzit djetarën konë të vrasht, për shumë sikurse Ameshi, ama njerëzit kanë pasë shumë nevoj për te, konë për djetarët hadithi që ka transmitu hadithe. Ka pasë raste kur ai ka mbyll dyrt dhe si ka lënë nxënësit me shku taj me marr ilm. Ama që kanë bënë si kanë thit dyrt edhe kanë him rejna. Dashë pa dashë kemi na kallzuar. Normalisht, ato ka pas aspirata të mëdha, edhe vullnet të madh për me fitu dituri. Sot më jam sheli ku deren ku më nuk vjen. Ato kanë ndryshë situata mirë po ka pas raste. Ama njerëzit kanë pas shumë nevojë për të dhe dashë pa dashë kanë shku kanë marr për ti. Sot është ndryshe, vullneti i njerëzve është shumë i vogël, ambicet janë shumë të vogla. Aspirata s'ka për të arrit. Andaj duhet të më kon më i qetë për ta. Kjo mbyllen nga njerëzit që këton që njeriu të jetë pasiv dhe i pa aftë të përmirësoj. Bile edhe nuk do ta lakmoj domethënë një gjë të tillë. Andaj Allahu xhaleshana më shofti Imam Shafiun i cili duke porosit ndonse në vet thot: mbyllen nga njerëzit të sjell armiqsi. Kurse shoqërimi i tepërt me ta të sjell shok të këqij. Andaj bëhu mes të parit edhe të dytit. Mos u mbyll krejtësisht në vete e më largu pi njerëzve, as mos u hap shumë me njerëzit e të hupi shkejt kohën jashtë shtëpie. Larg obligimeve domethënë që i ke ndaj umatit. 6. Dëshpërimi. Gjithashtu është prej shkaqeve që sjellin domethënë pasivitet. Dëshpërimi është e kundërta e jetës, është vdekja e hershme. Sepse të dëshpëruarit i erësohet bota para se t'ja erëson varri. Ai i ka vdekur shpresa në vetveten, mendjen dhe zemrën e tij pas t'i vdesin gjymtyrët. Është në dunjë me shisa, mirë për numërohet nga në të vdekurit që i ka plon disa lloje. Ata që u del shpirti, të dëshpëruarit, pabesimtarët edhe të devijuarit. Të gjithë këta janë të vdekur, domethënë në një farë mënyrë. Pse? Se nuk janë në atë që kërkon prej tyre Allahu subhanahu wa taala. Njeriu i dëshpëruar është pasiv, nuk ka forcë e as që mund ta udhëzon dikan. Jepse është i burgosur ose i nënshtruar, por nga se ka burgosur vetveten duke menduar se s'ka dobi nga përmirësimi dhe s'ka shpresë për udhëzimin e krijesave, edhe fundit të s'ka njerëz të mirë që kanë mbetur në udhëzimin tokë. Domethënë i dëshpëron krejtësisht. Edhe padyshim se dëshpërimi ta hub këtë vullnetin. Edhe pasivizon krejtësisht. S'ka asnjë forcë, asnjë grimse forcës energjisë që të nxit ti në aktivitet edhe në punë. Andaj dëshpërimi është element krejtësisht negativ, nuk pranohet te besimtari. Andaj Allahu në Kur'an e ka përmendur se nuk dëshpërohet në mëshirën e Allahut askush përveç se mos besimtarit. Një besimtar vazhdimisht ka shpresë, ymit. Edhe kurse humb shpresën e vet, që dëshpërohet domethënë në dunjë. Por vazhdimisht i mbetet shpresa e tij e gjallë, e cila e shtyn edhe e nxit në punë të hajrit edhe në punë të mira. Fundit edhe pejgamberi Allahu